Çfarë presim, çështje minutash, do të jenë në procesi i votimit, me gjitha të, i shfrytëzojmë këto minuta për cilë në vëmëndi atës se çfarë prodhoj ditë sot. Po, kemi patur mundësi në fakt të ndjekim edhe gjatë gjithë transmitimit live atë që ka u prodhuar në Asamblen e Partisë Socialiste, ku në fakt si fillim pati dhe fjalën kryeministri Rama një fjalim të gjatë, ku nuk munguan edhe kritikat për çka është bërë deri më tani, por sigurisht fokusi për të vijuar edhe më pas ku ka patur fokusin mandati i 4, pra të jo dhe fitore të arshme, pra do vendore, por edhe parlamentare, pra më shtu e ka njësu fjallë në kryeministri Rama, ndërsa përsa i përket, pra konfirmimit të pra formimit të kabinetit të ri qeveritar për qeverinë Rama 3, ne kemi patur mundësi të ndjekim në kohë rekord edhe emrat e dalë pra përsa i përket kryesisht ministrive, por katse, ku sikur edhe ju i përmendët pak më herë, doja që ta nisnim edhe në rast se mund të sjellim një herë në vëmendje me ndryshimet që janë bërë duke nisur që nga zëvendës kryeministri, pra i larguar zoti Braça dhe tashmë do të zëvendësohet nga zoti Arben Ahmetaj, pra që dhe zëvendës kryeministri i Shqipërisë, dhe më pas do të është konfirmuar në fakt me kryet e dërtyrës ministri e punëve të jashtme Olta Gjatshka, ka patur një rikonfirmim themi të në ministrinë e mbrojtjes nga Niko Peleshi, ndërsa prurje është Ministria e Drejtësisë, ku është larguar zonja Gjonaj dhe ka ardhur zoti Ulsi Maja që do të ketë drejtimin e ministrisë. Është rikonfirmuar sigurisht dhe ministri i Brendshëm Bledi Çuçi për të vijuar detyrën e tij në krye të Ministrisë së Brendshme. Po. Jo, Ermal, ideja është çfarë ndodhi pasi morët këtë pauzën, këtë pushimin. Çfarë pe në sytë e socialistëve? Sigurisht ne ndjekim nëpërmjet kamerave, por ose çfarë diskutohet në këtë moment ose kush qëndron me, do bëj një përshkrim çfarë ndodhi aty pas krave të tu. Po, është në fakt koha e pushimit aktualisht, ku dhe më ndoshta dhe mendimin e operatorit të fokusohen në disa momente. Ne bëm dhe një intervist me ministren e pra ministrin Margarit, pra ministrin e kulturës pak më parë, dhe do të asjedim edhe pak sekonda në pasit kemi mundësi të transmitojmë, ndërsa sigurisht ata që janë rikonfirmuar në krye të detyrës kanë në dalë të busjeshë dhe normalisht për shkak edhe të drejtimit të ministrisë për kacet e postit, duke patur në fakt edhe qasjet e tjera të personave dhe cilët nuk janë rikonfirmuar, por që ka patur edhe ndryshime në ministrit për katëse, ku sigurisht nuk është se e kanë pritur dhe fort mirë. Ndërsa dhe në opinionet e socialistëve, të paktën janë referuar nga ato çka po diskutojnë aktualisht jashtë dhe që patë mundësi të merrnim, janë quajtur mikpritse, pra vendime edhe për ministrin Rama, sigurisht, sipas tyre janë vendime të cilat do ta bëjnë Shqipërinë apo dhe mandatin e tretë qeverisë të socialistëve. Ndoshta kë ke aty pranë Ermal, a mund të ti drejtohemi ndoshta dikujt, kë kemi aty që mund të marrim edhe ndonjë intervistë për kuptuar si kanë pritur ose çfarë opinioni kanë. Gjithë ata që janë të përfshirë, qoftë socialistët, pas pak pritet që të ketë një proces votimi, nuk di do të jetë i hapur, besoj do të kemi mundësi, do të kemi edhe ne mundësi apo do të jetë pra vetëm për gazetarët, në dyrë ndërë. Në momentin nuk e kemi të qartë se si do të procedohet me votimin, përsi nuk ka patur pra nuk është bërë transparent në mënyrën se si do të procedohet, ndoshta edhe e ruajtur më herët nga stafi për ndaj bërë transparent gjithë procedurën se si të votohet, por sigurisht e theksova pak mirë, pasi një pjesë e natyrë pak të ministrave janë aktualisht në intervista, apo një pjesë janë në lëvizje për shkak edhe të pushimit të shkurtur, por përpiqemi që të marrim një opinion, pasi është pak sa e vështirë, pasi është koha e pushimit, ajda dhe janë edhe në lëvizje aktualisht. Ndërkohë, ndërkohë ne qëndrojmë pak edhe me pamjet në këto momente. Pra, ideja është që ne të shohim nëse kemi Ermal ndonjë nga ata që janë konfirmuar apo të tjerë pra eksponent të cilët kanë patur pritshmëri, kujt mund t'i drejtohemi, përfaqësimi i zonjave. Po, mund të ndalosh, Ermal. Po, ajta, po përpiqem fakt që të gjejmë një person që mund të kemi dhe një, të kemi një konfirmim për faktin e vetëm se duhet pa dhe nga ana e ministrisë, sepse zemi një ide kishë. Do të kemi mundësi të pyesim vetëm zonjën Gjonaj. Zonjën Gjonaj, për shëndetje, si vetëm një pyetje. Si i pritë ndryshimin e emrave të kabinetit të ri? Absolutisht, kjo është një vendim që kryeministri e ka parë të dobishëm për mandatin e tretë. Po, emrat e tjerë të pak në që u rikonfirmuan edhe një herë, ose të pak në kryet e reja?
Dhe është? Është emrat e rinj që të paktën nuk rikonfirmojnë, emrat që u konfirmojnë, por edhe emrat e rinj që janë kurrë të reja. Keni një koment në lidhje me to? Jo, absolutisht, besoj që do arrin të çojnë si ata që janë emrat ekzistues apo vazhdues të vendosur në kryet e dikasterëve të cilat kanë qenë, apo dhe emrat e rinj. Besoj që do të shërbejnë qëllimit të kuçuar gjitha objektivat e projektet e mandatit tretë përpara. Jure keq që nuk keni më pjesë? Herman, unë besoj që në 4 vjetë ka ishën koha mjaftushme që në kryet Ministrisë Drejtësisë të japë maksimumin tim dhe besoj që falë mbështetjes edhe të një ekipi shumë të mirë Ministrisë Drejtësisë. Falë mbështetjes e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, të partnerve ndërkombëtar për pjesën e reformës në drejtësi, por dhe njësë reformave që kemi ndërmarë në Ministri, por një kohësisht falë dhe besimit dhe mbështetjes që Kryeministri Rama më ka dhënë, ne kemi arritur rezultate të cilat jo vetëm që besoj që nga pasardhësi kolegu Zoti Manja do të çohen përpara, por mendoj që ka patur rezultate signifikative në këto 4 vjet. Ju ishte surprizë apo ishte mësuar me vendimin e marrë ministrin? Unë besoj që një ministër në një mandat të plot 4 vjeçar, sidomos si ministër drejtësie, është i mjaftueshëm dhe besoj që ky është një kohë i mjaftueshme që secili nga ne t'japi maksimumin, sidomos në kryet të këtyre dikastereve. E fundit, një mesazh për pasardhësin tuaj? Unë absolutisht uroj shumë suksese Zotit Manja, pata mundësinë ta uroja dhe drejt për drejt dhe kam bindjen që do të çoj përpara të gjitha projektet e nisura. Faleminderit shumë. Rregull. Faleminderit. Po, është e qartë në fakt Kemal, është e qartë ajo se çfarë thotë ish ministri atëshmë. Ndërkohë, ecim Ermal, do të ketë të tjerë eksponent. Lutemi drejtohemi për të marrë ata që ndoshta janë deputetë që mund kanë pasë pritshmërinë ose ata që janë në lista për pjesë të strukturave, emra të njohur të Partisë Socialiste për të kuptuar se si e kanë pritur në fakt vendimarrje. Ne do të ndjekim në këtë moment. Sa kemi dhe vetëm një pyetje, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Po. Hajde. Gjera që jemi në transmetim të drejtë për drejtë, si u duken emrat e rinj të kabinetit? Unë mendoj se janë ministra të goditur dhe besoj është e qartë që është privilegjuar eksperiencë. Ky vend që të qeveriset mirë ka nevojë për njerëz me përvojë dhe jo për eksperiment. Sa i përket aspektit të drejtësisë, më shërë zoti Ilsi Majë. Hajde. Sa duket e ka pak sa të mundu për të dhënë edhe më tepër komente. Ecim ndoshta ka të tjerë eksponent diku është zoti Peleshi me Sapashu. Do të përpiqemi Aida sepse edhe është situata e tillë, ndërkohë drejtohemi pra. Kemi mundësin që edhe të ndjekim një opinion. Shiko se mos kemi zotin Peleshi aty, të pak të në këtë shohim, në këtë momentet lutem Ermali, drejtohemin, edhe nëse është pra me kolegët e tjerë gazetarë që të shohim dhe mesajin. Unë kam prej 8 muaj që shërbej në pozicion e Ministrit të Mbrojtjes, por kur fillon një mandat i ri, fillon një qeveri e re dhe është Kryeministri i cili mandatohet dhe ka gjithë të drejtën të zgjedhë. Ne nuk jemi të pazmendshëm. Unë nuk më ka gënjur ndonjëherë mendja të mendoj që nuk ekziston njëri tjetër që mund ta bëjë detyrën time si unë apo shumë më mirë se unë. Kështu që prisja do të isha i përgatitur për gjithçka, edhe për emrat e rinj, të cilët s'do kisha asnjë të mbetje, me thënë të vërtetën, por do t'ju uroja më të mirën. Kemi borxhe për të kthyer, e tha shumë mirë kryeministri. Jo të gjithë shqiptarët nuk kanë votuar që Niko Peleshi të bëhet ministër. Ky është problem më i vogël i shqiptarëve, kështu që un jam i vetëdijshëm për këtë. Por ka një njerëz që është më i votuar në Republikën e Shqipërisë që ka rënë balla 25 vjet. Kemi ndonjë shpjegim logjik se pse Rama nuk e ka çdo post politik, nuk e bëri ministër, nuk e ka numrin e partisë. Kemi një shpjegim për këtë? Nuk mund të bëj komente të tilla, unë di të them që kam dëgjuar sot edhe ju bashkohem vlerësime për punën shumë mirë të Taulan Ballës, qoftë si drejtues politik i qarkut Elbasanit, qoftë edhe si midgjithas sekretar i përgjithshëm i Partisë Socialiste dhe kryetar grupi, ai do të vazhdojë të jetë kryetar grupi dhe drejtues politik qarku.
Unë nuk e lexoj si ju. Pra nuk e lexoj si një le të themi demotivim apo mos dhënien e hakut atij që i takon. Ne, siç e thash, nuk jemi të pasvendosur dhe kemi gjithmonë detyrimin të bëjmë role të ndryshme në parti, të çojmë eksperiencën aty ku kërkohet, dhe të mos mërzitemi kur dikush tjetër ecë më shpejt se ne, sepse është dialektike. Faleminderit. Ermal, sigurisht janë një pjesë të ministrave të cilët janë konfirmuar dhe janë besuar sërish nga vetë kryeministri, kryetari i Partisë Socialiste.